Përshëndetje nxënës, Jakupu takohemi përsëri. Unë jam mësuesja Suzana Gjemali. Sot do të zhvillojmë një orë mësimore nga lëndja e matematikës dhe që është matja e kohës përmes ditës, orës, minutave dhe sekundave. Jemi gati? Rezultatet e pritura. Çfarë presim nga kjo orë mësimore? Jo nga kjo orë mësimore, në fund të orës mësimore do të dini të emërtoni orët e pasmesditës, duke filluar nga 13, 14 deri në orën 24. Ju, në fund të kësaj ore, do të dini të zgjidhni situata problemore duke kryer llogaritje kohore. Andaj, gjatë kësaj ore, ju nevojitet libri bazi matematikës dhe i hapni ato në faqe 155. Po për krah librit ju nevojitet edhe fletorja, sepse do t'i ushtroni në fletore mësim njësit që do t'i bëni dhe pastaj e plotësoni librin. Libri ju nevojitet vetëm sa për orientim dhe pasi t'i zgjidhni në fletore, do t'i shkruani në libër. I morët mjetet, jemi gati, vazhdojmë. Pra faqe 155. Çfarë po shohim këto dy këto? Në fotografi janë të paraqitura dy orë. Dyjat në duke janë të njëjta. Ku është dallimi mes tyre? Ora 3 dhe ora 15. A është e shkruar gabim? Nuk është gabim, por njëra tregon kohën e pas mes natës, ndërsa tjetra tregon kohën e pas mes ditës. Në duke njëjt, po varet prej cilës periudh kohore gjindemi. A jemi pas mes natës apo pas mes ditës? Pas mes natës lexohet 3 ora, ndërsa pas mes ditës 15 ora. Jemi gati të vazhdojmë? Kjo ishte sa një njoftim i vogël që ju të rikujtoni si llogaritet koha në periudha gjatë ditës. Çfarë po shohim këtu? Llogaritjen e minutave. Nga kjo fotografi shifet që një orë i ka 60 minuta. Në mes së cilit numër kemi nga një njësi të vogël që tregojnë minutat. Në mes së cilit numër pra janë nga 5 minuta dhe numrojnë 5-10 deri në 60. Kjo është llogaritja e orës sipas periudhave kohore, pas mes ditës dhe pas mes natës. Pas mes natës është kjo pjesa e bardhë që fillon nga ora 1 deri në 12 dhe pas mes ditës që fillon nga ora 13 deri 00 apo 24. Nëse e shohim, pra ne dim që një ditë i ka 24 orë. Këtu do ta shihni një ditë të plotë me 24 orë. Pjesa pra, ja po e shihni nga 1 deri në 12, si quhej pas mes natës, nga ora 12 deri 24, që përfshin kjo pjesa, quhet pas mes ditës. Bajni me nxënës, pas mes ditë natës dhe pas mes ditës. Kalojmë në detyra. Jemi te detyra 6. Çfarë kërkon, nuk ka shkrim, po nga detyra ne mund me njerë të dim se çfarë kërkohet. Kërkohet të logaritet ora si pas kujt, pas mes ditës apo pas mes natës. Pasi që është 16, është pas mes ditës. Të shojmë sekundat, minutat, ora. Sekundat pra akrepat, këto janë ngjyrat e akrepave. Sekundat janë me ngjyrë të gjelbërt, minutat me ngjyrë të kuqe dhe ora tregon me ngjyrë të zezë. Zakonisht ne i dallojmë këto nga madhësia, por këtë rast i kemi me ngjyra. Të shohim. Orën e pare kemi të treguar, pse kam shkruar këto 8 ora, 18 ore e 20 minuta e 55 sekunda. Pra, pas mes ditës, kur është akrepi i zi të 6, atëre tregon 18, akrepi kuq të 4, 20 minuta dhe akrepi i gjelbërt të 11:55 sekunda. Dhe lexohet 18 ore e 20 minuta e 55 sekunda. Besoj që këto dy detyrat tjera nuk do të keni vështirësi. Këtu do të ndalemi pak më tepër, jemi të detyra 8. Çfarë kemi të bëjmë? Kemi të bëjmë shndërime.
Pra, e kemi mësuar edhe ma herët, por do t'i ushtrojmë që t'i mbajmë mend më, më mirë. Qëfar do të bëjmë këto? Në fillim, do t'i shëndërojmë minutat në sekunda. Si i bëjmë, du t'a dim që një minut është e barabart me 60 sekunda, atëherë nuk kemi vështërisi. Një minut 60 sekunda, 2 minuta, herë 60, 120. Apo edhe më lehtë, 2 herë 6, 12, edhe 1-0, pra vetia shumëzimit me 0 dhe shumë lehtë e kemi. Tash të shohim me 3 minuta, 3 herë 60 sa bëjnë, nëse e dim, 3 herë 6, atëherë edhe 3 herë 60, lehtë e kemi. 3 herë 6, 18, atëherë 3 herë 60, 180. Vazhdojmë tutje kolonën e dytë, këto dy detyra tjera do t'i bëni vetë, do t'i ushtroni, së pari në fletore, pastaj në libër. Kemi tash me njësi të përzjera, minutat dhe sekonda. Një minut e 8 sekonda duhet t'i kthejmë në sekonda. Të shojmë, një minut është e barabartë herë 60, 60 sekonda, plus 8 sekonda është e barabartë me 68 sekonda. Vazhdojmë me detyrën 2. 2 minuta, sa sekonda janë? 2 herë 60, 120. Plus 30 sekonda, 120, plus 30 sekonda, 150 sekonda. Pra, 2 minuta 30 sekonda është e barabart me 150 sekonda. Tani, kemi njësin më të vogla me i zbërthy. 125 me zbërthy në minuta dhe sekonda. Këtu kemi pak më tepër punë, ju lëshë që të punani së bashku me mua, që më letë të kuptoni. Pra bëhet me anë të pjestimit. Të shohim, 125 pjestu për 60. Pse pjestu për 60? Se një minut i ka 60 sekonda. Shofim, fillojmë pjestimin, një pjestu për 60 nuk bënë. 12 pjestu për 60 nuk bën, atëherë 125 pjestu për 60. E gjejmë shumë lehtë, 60 herë sa, afërsisht 125. 2. Që ta vërtetojmë mos, a kemi gabim, shofim, 2 herë 60, pra është e barabart me 120, atëherë si vazhdojnë detyra, 125 minus 120 është e barabart me 5. A mund të apjestojnë 5 me 60? Jo, atëherë këj 5 është mbetja. Ku vendosët 2, ku vendosët 5? Pra mbetja vendosët 10 sekonda dërsaj. Pra 5 sekonda dërsaj herësi vendosët 10 minuta. Pra 125 sekonda qenë kanë 2 minuta e 5 sekonda. Në të njëjtën mënyrë, edhe detyra radhës 225, pjestu për 60, afërsisht 4, mbetja sa në mbetet 5. Besoj që e kuptuat, këto dy detyra në të njëjtën mënyrë ndryshe nuk mund të arrini. Kemi tani me veprime të ndryshme, me anë të mbledhjes dhe zbritjes. Të shofim, kemi 6 ore 20 minuta plus 35 minuta. Veprimin e mbledhjes e dini, nuk ka vështirësi, të shohim se pari fillojmë me minutat, 20 minuta plus 35 minuta, sa bëjnë? Kur dihet që një orë i ka 60 minuta, të shohim, 55 minuta nuk ka kalu 60, atëherë mbetën 10 minutat. 6 orë s'kemi me këti, njësojmë, i përshkruajmë. Vazhdojmë tash kur ka me detyrën tjetër. 7 ore 18 minuta plus 48 minuta. Pra kur kemi me kalim këtu e kemi. Fillojmë 8 plus 8, 16, 6 e shkruajmë dhe 1 në mend. 1 në mend plus 1, 2, plus 4, 6. Po kalohet 60, atër s'mund të shkruajmë 66. Atër e shkruajmë, pra e shkruajmë 0, 1 në mend, pra 1 kalon të orët. A ashtu 60 kalon të orët. Pse të orët, se 1 orë i ka 60 minuta. Tash e kemi më lehtë, 1 orë plus 7 orë, 8 orë. Ja,
vazhdojmë detyrën e radhës me zbritje, njëjtën mënyrë, por veprimi tjetër. Me zbritje, 50 minuta minus 30 minuta është e barabart me 20 minuta. 4 orë nuk ka me këtë njësot, atëherë vetëm e përshkruajmë. Tani shofim nxënës, për cilëni me vëmendje, tani kemi me prishje të orës. Si duhet të prishemi, nuk është të njëjtë, sikur me 10 të plota, por kemi të bëjmë me prishjen e orës. Kur dihet që një orë i ka 60 minuta, kujdes, për cilëni punoni së bashku me mësuesen, mos u ngutni. Të shohim. 17 minus 27 nuk bën. Huazojmë një orë. Po sa minuta i ka një orë? 60. Plus 17 minuta bën 77 minuta. Këtu është marifeti kësaj kur huazojmë orë, atëherë huazojmë 60, jo vetëm një. Dhe bën 77 minus 47 është e barabart me 30. A i kemi tani 8 orë? Jo, se huazuam një orë. Tani në mbeten 7 orë. Atëherë, 700. S'kemi me këta njësojmë, vetëm e përshkruajmë. Besoj e kuptuat, vazhdojmë të tutje. Detyra e 10. Edhe këtu kemi me gjithë diferencë mes dy orëve. Ora në pozitën A tregon kohën e nisjes së autobusit. Duke vizatuar akrepat në orën, në pozitën B tregoni kohën e arritjes së autobusit. Që të dim të vizatojmë akrepat njerë, duhet të njësojmë. Shofim kështo. Shofim sa i kemi orën A, sa është ora? 8. 8 orë e 0 minuta. I kam shkruar 2 për shkak të se mund të jetë numri përfundi me 2 numra. Plus, sa kohë ka kaluar 5 orë 10 minuta. Njësojmë, më letë është në shtyllë, por mundemi edhe horizontalisht. 0 minuta plus 10 minuta është e barabart me 10 minuta. 8 orë plus 5 orë, sa orë? 13 orë e 10 minuta. Pra, ku duhet i shenojmë akrepat? Të cili numër të kuqin? Të numri 1, akrepin e kuq që tregon orën, dhe të numri 2, akrepin e gjelbërt që tregon minutat. Duke u bazuar në këtë detyrë, edhe detyrën tjetër, me lehtësi do ta përfundoni. Vazhdojmë një detyrë me tabela. Kemi disa kafsh të ndryshme. Kemi kërmilin me të gjitha me siguri njifeni, bletën, pëllumbin, dallëndyshën dhe kalin. Të gjitha këto në të njëjtën kohë bëjnë lëvizje dikush më të ngadalta, dikush më të shpejta. Dihet kërmilli lëviz shumë ngadalë dhe ai për një sekond lëviz 2 mm. Bleta fluturon, për një sekond i kalon 6 metra. Pëllumbi është më e shpejtë se bleta, i kalon 18 metra për një sekond. Dallëndyshja i kalon 80 metra për një sekond dhe kali vrapon 10 metra për një sekond. E kuptuat nxënës, tani do të shohim për një minutë sa kohë, sa është dallimi, sa rrugë kalojnë. Së pari duhet ta gjejmë, po pra ta një më e kemi mësuar që një minutë i ka 60 sekonda. Tani, 2 mm e shumëzojmë me 60 e gjejmë shumë lehtë sa kalon kërmili për një minutë. 2 erë 60, 120. Pra për një minutë, kërmili kalon 120 mm. Kalon të bleta, pasi që për një sekund bleta kalon 6 metra, atëherë 6 erë 6, 36. 6 erë 60, 360 metra. Tjera do të me lehtësi do t'i kryeni nëse i shumëzoni me 60. Tani për një orë sa rrugë kalon kërmili, si duhet vepruar? Tani orën e kthejmë në sekonda. Një orë dihet që i ka 3600 sekonda. Atëherë tani 2 mm të kërmilit i shumëzojmë me 3600 që ta gjejmë për një orë sa kalon kërmili. Pra, 2 herë 3600 është e barabart me 7200 mm. Të shojmë bleta për një orë sa çfarë rrugë kalon? 6 herë 3600
Pra bleta e kalon 21.600 metra për një orë. Në të njëjtën mënyrë vazhdoni edhe detyrat tjera. Arritëm të fundi orës, besoj që i keni përcjell, duhet ta plotësoni librin, i ushtroni në fletore dhe vazhdoni dhe pastaj e plotësoni librin. Për detyrë shtëpie, pra të plotësohen detyrat e mbetura nga libri Matematika 4, faqe 155. Pasi ti përfundoni, i dërgoni në mënyrë elektronike të mësuesja klasës. Deri në takimin e radhës, miru pafshim. Thank you.